Nga thellësit e shekujve mbërrin deri më sot talenti i punimeve artizanale të artizanëve të qarkut të Elbasanit, ku gratë mbajnë gjallë traditën e paraardhësve të tyre. Në kuadër të promovimit të artizanëve të qarkut në ambientet e Muzeut Etnografik Elbasan, nga data 5 prill deri në 25 prill do të organizohet artizanati sot, ku artizanët po shpalosin punimet e tyre për të gjithë qytetarët elbasanës, por edhe turistët e shumë që vizitojnë Elbasanin. Në këtë promovim, artizanët kanë sjellë përmes punimeve të tyre trashëgimin kulturore shqiptare. Me pasionin e tyre, artizanët edhe një herë vënë duke se tradita e lashtë në Elbasan vazhdon të ruhet me fanatizëm nga njëri brez tek tjetri e deri në ditët e sotme. E menduam si një nismë për t'i dhënë më shumë hapësirë ose për t'i dhënë një muaj të dedikuar pikërisht artizanëve. Mendojmë që kishte ardhur koha që të bëhej për të gjithë, duke mos bërë, se thash, nisma ka pasur edhe gjatë viteve të tjera, por nuk kanë qenë të përfshirë të gjithë artizanët, shu që organizuam një gjë të tillë. Nga punimet në Tezgja dhe gdhëndjet e mrekullueshme në Dru, teksa punët artizanal, çdo detaj rrëfen një histori.